Tani, policia, organet lizbatuese, e ëma, e dhunuesit, mjeku, e të tjerë, kam folur dhe thonë që agresori është një njeri me probleme mendore. Ndërkohë që ju vazhdoni të jeni i bindur dhe të mshoni tezës që është pra i porositur nga Edi Rama. Pse? Ky njeri ku pas ka probleme mendore, si, na shpjegojni që si ka mundur të marë patentën. Se që të marrish patentën, Erla... Në shkurt e ka marrë, të 2022-shit, po. Po, si vjetë tani, pra pak muajsh. Po. Duhet që të kesh realizuar një sër analizash ku ajo e shëndetit mendorë është kryesorja. Mirë, thotë. Si ka mundësi, thotë, që ka marrë patentën. Vetëm ky është argumenti, vetëm çështja patentës. A e ta jetojnë dhe atë si ka marrë patentë. Apo durom, durom. Po, pa tjetër, pa. Durom, pa. Durom, pa, top, pa. Ajo kartela, pa, që pas ju është paso. Vërtetimi mjekësor. Dhe, pa. Po, është paso. Sepse një vërtetim mjekësor duhet ta japë një mjek ekspert psikiatër, pas që është ndjekur nga një periud të gjatë, një smuri mendorë dhe ka një kartel disa vjeqare për një kohet gjatë të plotësuar për e tujnë e shpulljes kronike mendore, dhe pastaj të dalë një komision ekspertës, mjeko ligjor psikiatër, të